Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën, njëkohësisht edhe për interesin dhe për ju personalisht, sepse jeni gjithmonë aty ku janë shqetësimet mbarkombëtare. Faleminderit shumë, zoti Selmani. Çfarë ndodh tani? Gjykata kushtetuese heq balancuesin. Po tani, nëse merret për bazë analiza bazë veprimit të raporteve partive politike maqedonase dhe subjekteve politike shqiptare, është një situatë e cila ngërthen me vete jo vetëm shumë probleme, por thjesht dhe në pyetje komplet postulatet kushtetuese që gurojnë nga marrëveshja e orit. Në këtë rast kemi di tabore, është tabori nacionalist maqedonas, me të cilën në fushatën e tire e kishin parullën të akthejmë Macedonin maqedonasve, dhe nga ana tjetër kemi subjektet politike shqiptare që janë atë shumë toleruese, sa që asë njerë nuk flasin gjuhën e argumenteve, por për kundrazi. Pra në këtë rast, balancuesi apo bashkë barazia që buron nga konflikti i vitit 2001, ishte vetëmi mekanizëm perfid, me të cilën e soli vetë faktorin ndërkombëtar, dhe në këtë rast është godit mekanizmi bazë me të cilën nuk ka të bëjë në asnjë moment me keq përdorime, por thjesht do të thotë që nacionalizmi i vëmëros nacionaliste tani më e bëri që të flasin edhe institucionet në gjuhën e nacionalizmit, dhe kjo bën që drejt për së drejti godet elementet bazë të marrëveshjes së Ohrit, për arsye se në marrëveshjen e Ohrit u njoh dhe u ndal konflikti që të mos gjenerohet majorizimi i palës dhe i subjekteve shqiptare. Në këtë rast pra është një goditje e papranuar, dhe nga në tjetër ne si shqiptar thjesht nuk jemi të organizuar që këto goditje, të cilët i ka bërë institucionin, në këtë rast gjykata kushtetuese, për arsye se gjykata kushtetuese ka dy qëllime bazë. E para është postulati i ligjshmërisë dhe dita është respektimi i të drejtave të njeriut. Në këtë rast pra nuk është bërë respektimi i të drejtave të njeriut. Dhe në këtë mes pra ne humbim aspektin kushtetues, dhe nga ana tjetër besoj që duhet të apelohet në nivelin ndërkombëtar dhe pres që faktori ndërkombëtar të reagojë, sepse ata kanë qenë garantues të zbatimit të marrëveshjes së Ohrit, dhe mekanizmi balancuesit ka qenë mekanizëm themelor dhe nuk ka lejuar që të kishë përdoret forma e majorizimit të shqiptarë. Po, zoti Selmani, ama që mbas vendimit të gjykatës kushtetuese po flitet gjithmonë edhe më shumë për një ligj, ndoshta mund të kthehet në një ligj që nuk është tamam balancues, po ndoshta është një formë rregulluese për gjitha komunitetet atje. Jo, vetëm një minutë. Sjellja e ligjeve po është diçka tjetër. Ligji dhe ka pasur dhe ligjet të tjera, pikërisht politika maqedonase e bën goditjen e shqiptarëve nëpërmjet ligjit. Ai na pyet çfarë duhet presim? Çfarë duhet presim nga ky ligj i cili ka filluar që të flitet? Unë besoj që partitë, subjektet politike shqiptare dhe gjithë ne duhet jemi këmbëngulës në rikthimin e baraspeshës dhe të balancuesit. Pra si e se, ja, ne kemi edhe 4 institucione që janë të paprekura, edhe ki mekanizëm nuk është spatu në gjitha institucionet. Kemi presidentin e shtetit vetëm 4 të punësuar. Kemi avancimet, për shembull. Në 1.9 është avancimi. Për shembull, gradat ushtarake, shqiptarët përfaqësojnë vetëm me 2%. Nuk ka mekanizëm, nuk ka ligj që e mbulon postulatin bazë të marrëveshjes Ohrit, për arsye se ajo është kategori kushtetuese. Dhe çdo ligj që sjellim nuk e zëvendëson dot çështjen e baraspeshës ose bashkë barazi.